Aerodromi Gjirokastrës ka marrë zyrtarisht lejen e certifikimit nga aviacioni civil shqiptar për fluturime sportive, emergjenca civile dhe private. Sot nisi Air Show Skydiving me parashutist nga qyteti italian i Barit. Pas 3 dekadash mbërin avioni i parë në fushën e aerodromit të qytetit të Gurt. Gjatë kësaj dite u zhvillua ceremonia e certifikimit të kësaj fushe në praninë e autoriteteve të pushtetit vendor dhe të Federatës së Aeronautikës Shqiptare. Kreu i Bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi është prehur se kjo ditë është e shënuar dhe e rëndësishme për qytetin e Gurt. Pas një periudhe 3 vjeçare, në fakt kemi punuar gjithë së bashku edhe është momenti sot të falenderoj të gjithë. Falenderoj ju si media për gjithë atë luftë vazhdueshme që keni bërë, edhe duke na vënë her pas here edhe në pozitë ne të pushtetit vendor dhe pushtetit qendror gjithë së bashku. Unë falenderoj së pari. Nuk e kam për zakon të falenderoj punojësit e shërbimeve publike, po sot e meritoj një falenderi. Sepse kanë punuar çdo ditë, edhe në këto ditë të nxehta, me mundësitë që kemi patur si pushtet vendor, i arritëm pas më shumë se 30 vitesh, që të bëje mundur ule një avioni tashmë edhe të certifikuar në një fushë, që po e gëzon jo thjesht Gjirokastra, jo thjesht qyteti jon, por gjithë rajoni, gjithë rajoni i Gurt. Po flasim për turizëm, po flasim për një diversifikim të ofertës turistike dhe tashmë Gjirokastra ka një aset të madh. Ta gëzojmë gjithë këtë pasuri dhe falenderoj pafund gjithë ata që na kanë mbështetur. Renisin, aviacionin civil, deputetën dhe ministren tonë Mirela Kumbaro, ministren Belina Balluku, patjetër kryeministrin për gjithë suportin që na kanë dhënë dhe patjetër që sot e më tutje ne do vazhdojmë që ta përdorim këtë fush për aktivitete sportive, turistike dhe thash një aset i shtuar qytetit të UNESCO-s, këtij xhevairit të Shqipërisë dhe të mbarë shqiptarëve. Lidhur me rëndësinë e kësaj arritje dhe punën shumë vjeçare për realizimin e kësaj ëndre, është prehur presidenti Federatës Aeronautikës Shqiptare, Renis Tërshana. Dhe është një moment i që Gjirokastra ka pritur ka shumë kohë. Neve si federatë kemi kohë që në bashkëpunim me bashkinë e qytetit dhe së fundmi me aviacionin civil arritëm që ta realizojmë këtë gjë. Më thëmë fryma re që disiplinat e reja sportive të zhvillohen edhe vëndin ton, u arrit, kështu që neve jemi në Gjirokastër, kemi mundësi që aktivitetin ton sportiv të zgjerojmë. Kjo do tjetë në një favor shumë i madhë për ne, por për qytetin Gjirokastër do tjetë një dimension i ri për turizmin, për zhvillimet e reja. Kështu që duhet të falenderojmë gjithë aktorët, bashkinë e Gjirokastrës, i cila ka mundësu gjithë të punime që janë bërë përputhje me standardet të cilët u certifikuan nga aviacioni civil me ekipin e vetë gjatë gjithë këtyre javëve të fundit dhe të cilët e certifikuan aeroportin dhe e regjistruan. Autoritetin e aviacionit civil i cili i bërit mundur dhe investoi shumë kohë dhe energji me stafin e vetë dhe drejtori i cili ishte një nga suportuesit kryesor të gjithë procesit, sepse fakti është që arritëm ta realizojmë. Emocionet e para të mbërritjes së tij me avion në fushën e aerodromit të Gjirokastrës rrëfen pilot italian Antonio Guzzo për mikrofonin e RTS Gjirokastra, duke pohuar ndërkaj se aerodromi në fjalë do t'i sjellë zhvillim qytetit të Gjirokastrës. Abbiamo seguito la parte. Ndihem shumë i privilegjuar dhe i kënaqur. Ja arritëm këtë rezultati pavarësisht burokracive. Jemi të lumtur që ndodhemi këtu mes jush dhe në të ardhmen do zhvillojmë dhe do organizojmë gjëra të bukura në këtë aerodrom. Për sa i përket avionëve privat, si shkak dhe i për masave të këtij aerodromi, është më se i mjaftueshëm që ato të ulen. Është e domosdoshme që në këtë aerodrom të ketë një hangar dhe një pikë që avionet të furnizohen me karburant. Këto asete do të irisin akoma më tepër vlerat aerodromit të Gjirokastrës. I posti hangar per la notte e un piccolo punto per mangiare, bere qualcosa e soprattutto la benzina per rifornire. Ky eventi sportit të aeronautikës do të zgjas 3 ditë.